çmimet e energjisë për bizneset e liberalizuar të lidhur në tensionin 35 kV do të pësojnë një rritje të lehtë për muajin tetor. Enti Rregullatori i Energjisë miratoi çmimet e reja për këtë kategori, duke përcaktuar se 1 kW për tetorin do të kushtojë 31.5 lek nga 31.15 lek që ishte një muaj më parë, ndikuar nga lëvizjet e kursit e euros. Miratimi i çmimit të lidhur me energjisë elektrike po ndodhet në fundin e fundit. Për muajin tetor 2022 prej 31.5 lek kilovator për klientët e lidhur në nivelin e tensionit 35 kV. Ndërkaj, gjatë mbledhjes u diskutua dhe njëherë kërkesa për përfshirje në çmim edhe të kostos të disbalancave që u rrëzua sërish. Gjithsesi, antarët e bordit kërkuan zhvillimin e një seance dëgjimore për këtë çështje. Do të sugjeroja që të bëjmë një seancë dëgjimore me kompaninë, me punëzimin, dhe ka një minutë të sqarohemi, të vetë kuptojmë dhe pse ai mesatarizohet. Sepse ai ngulmon shumë për mua, ne jemi jo, nuk e ndihmë tona është të preuqarte, po sa të më kosto. Ndërkaq sa i takon bizneseve të liberalizuar të lidhur në tensionin 20-10 dhe 6 kV, përmes një vendimi të mëparshëm, ERE ka fiksuar çmimin deri në muajin dhjetor, duke përcaktuar se kjo kategori do të faturohet me 18.26 lek për kilovator, ndërsa shkak për mos ndryshimin deri në fund të vitit është marrëveshja mes furnizuesit të shërbimit universal dhe korporatës elektroenergjetike shqiptare për sigurimin e energjisë me 12 lek për kilovator.